Bizneset në Lezhë po përballen me një sfidë serioze sa i takon mungesës së fuqisë punëtore. Një ndër biznesmenët që në organikën e biznesit të tij ka një numër të lartë punonjësish, tregon mbi vështirësitë me të cilat po përballen. Sipas tij, pagesat nuk janë shkak i mungesës së fuqisë punëtore, por shkak kryesor mbetet largimi i fuqisë punëtore në emigrim. Gjetja punonjësve të gjitha niveleve, jo vetëm punonjësit e thjeshtë, por edhe punonjësit e kualifikuar, madje edhe ato të superkualifikuar, për cilët tashmë bizneset shqiptare ka nevojë, është kthyer në një ndër sfidat dhe shqetësimet më të mëdha të bizneseve shqiptare. Ka një tendencë të përgjithshme për t'u larguar, ka edhe një lloj qëndrimit disi refraktar ndaj punës. Ndonë se bizneset po reagojnë, po ofrojnë pagat mira, sepse mendohet që paga mundet me qenë burimi i problemit, veçanërisht kur flasim për pozicionet e mesme dhe të larta, pagat në Shqipëri janë pothuajse po unifikohen me pagat në Europë, dhe me gjitha të ka një tentativ, le themi, ose ka një trend, ka një tendencë, ka një lloj modet për të larguar jashtë Shqipërisë. Dhe duket sikur ky trend nuk është i lidhur shumë me punën, me punëdhënësin, sa që është i lidhur me një trend, do të thoja gati balkanik, sepse ky nuk është problem vetëm shqiptar. Të njëjtën gjë ne dëgjojmë edhe nga kolegët tanë maqedonas, kosovar, serb, malazez, bosnjak. Pra është një trend pothuajse balkanik për të larguar drejt vendeve të Europës qendrore dhe veriore. Sipas ia njësor shkaq është që influencojnë në largimin e fuqisë punëtore drejt vendeve të huaja, duke bërë që bizneset, pavarësisht se bëjnë rritje pagash apo përmirësojnë kushtet, të vuajnë mungesën e fuqisë punëtore. Situata mbetet serioze në pjesën më të madhe të bizneseve, pasi vështirësia për fuqi punëtore krijon një zinxhir pengesash e vështirësish edhe për bizneset që mundohen të qëndrojnë në treg.